Orën Pyllik Bashi është një nga kandidatët për deputet të Aliancës për ndryshim të qarkut Durrës për zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit. Në një intervistë të zgjeruar për Adrianet, ai shpjegon se fushata ka nisur shumë më herët se sa afati zyrtar dhe ka shërbyer për vendjen në patë të problematikave me të cilat përballen në përditshmëri qytetarët. Ish deputeti opozitar shprehet se objektivi i Partisë Demokratike dhe Aliancës në këtë zgjedhje për qarkun e Durrësit është të fitojë 8 mandate. Ju jeni pjesë e listës së Aliancës për ndryshim, renditur i katërt për qarkun e Durrësit për zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit. Tash po keni zbritur në terren, pra ka filluar fushata. Dhe ne do të shërojmë të dini si është kjo situatë nga afërmet takimet me qytetarët dursak në lidhje me shqetësimet, problematikat. Fushata nisur kohë më herët se sa data zyrtare dhe kemi qenë të angazhuar në fushatë që përpara se dilte lista e kandidatëve, si ish deputet, si drejtues, ish drejtues i strukturës, si drejtues në nivel qendror Partisë Demokratike, në si antar i kryesisë kombëtare. Kam qenë një angazhuar bashkë me strukturën e degës në fushat kohë më parë. Sigurisht që fushata tashmë është shumë intensive, jo thjesht sepse është zyrtare, po tashmë kam mbetur pak më shumë se 2 javë nga data e zgjedhjeve. Dhe unë, siç edhe kandidatët e tjerë, jam terren bashkë me strukturën e Partisë Demokratike. Jam kryesisht në zonën e qytetit, por gjithashtu punoj kudo ku është e nevojshme për të siguruar që nxjesit e qarkut Durrës votojnë Partinë Demokratike, koalicionin e saj Aliancë për Ndryshim. Ajo që vëmë re është fare e qartë. Qytetarët dursak, qytetarët e qarkut të Durrësit, kanë arritur një pikë ku nuk mbajnë më. Nuk po durojnë dot më këtë lloj qeverisje. Durrësi ka edhe një aspekt edhe më të veçantë për faktin që është viti 21 që qeveriset në nivel lokal nga Partia Socialiste dhe në memorien më gjatë mundshme të qytetarëve dursak, çdo gjë e bërë keq në këtë qytet dhe janë shumë gjëra të bëra keq. Janë shumë gjëra që kanë shkuar keq për shkak të kësaj lloj qeverisje, lidhen drejt për drejtë me Partinë Socialiste dhe funksionarët e saj më të lartë. Ne në 8 vitet e fundit kemi qeverisjen e Edi Ramës. Edi Rama e ka përdorur Durrësin si një lloj bastioni për të gjitha, jo vetëm në aspektin politik, por dhe të gjitha aferat korruptive apo dhe simbiozën me krimin organizuar. Qyteti Durrësit apo dhe qarku i Durrësit, pra është goditur rënd dhe pikrisht për këtë lloj qasje të Edi Ramës, që e ka në nivel kombëtar për gjithë Shqipërinë dhe Durrësin kishte laboratorin me të cilën ngriti këtë lloj sistemi kontrolli kleptokratik, siç e quajti zoti Les Biberaj, drejtori për Eurazinë i Zërit Amerikës. Pra, ky ishte laboratori, Durrësi ishte laboratori për këtë lloj sistemi. Ka prodhuar dhe atë që nuk janë vetëm drejtuesit e lartë, hierarkët socialist të korruptuar, por ata kanë vepruar në lidhje me krimin organizuar në qytet. Dhe këtë dursakët e din, nuk ka nevojë t'ia shpjegosh. Janë element të botës krimi që janë krau i djathtë i funksionarëve më të lartë, ish kryetarit bashkisë, apo pati dhe vrasje para pak ditësh që lidhesh drejt për drejt me personazhe të cilët janë të lidhur drejt për drejt me qeverisjen socialiste në qytetin e Durrësit, po kanë qenë dhe mekanizmi kryesor ku janë mbështetur socialistët ose drejtuesit socialistë, jo socialistët e ndershëm, për të fituar pushtetin, për të mbajtur pushtetin dhe për të zhvatur pushtetin publik të shqiptarve në mënyrë veçantë qytetarve të Durrësit. Ne këtë e shohim. Dhe tashmë dursakët apo gjithë qytetarët e qarkut të Durrësit, edhe në Kruaj dhe në Fushë-Kruaj, edhe në Shijak, edhe në zonën rurale të qarkut, kuptojnë që hallet e tyre tashmë kanë një emër të përveçëm që është Edi Rama. Dhe më pas mund t'i shtojmë emrat e tjerë, Vangjush Dako, apo Artur Bushi, apo të tjerë më radhë. E kuptojnë edhe ura një halli madhë, si që tërmeti. Dhe kuptojnë shumë mirë se si kjo qeverisi është talur me ta. Kemi 10 familje sot e kse diti që ende janë pas tërhim, pas tërmeti. Kemi qindra, apo mira apartamente, të cilët ende nuk kanë parë rekonstruksionin, sepse janë dhënë fonde qesharake. Edhe pse dëmin e kanë të rënd, janë dhënë pak miliona lekë të vjetra, edhe ata nuk kanë mundësi që të bëjnë riparime. Po ashtu e din dursakët, sepse tashmë është një
jo një gojë dhënë, po është janë fakte, i din me emrat përveçëm se kanë marrë para më shumë se një herë në kuadrin e rekonstruksionit tërmetit dhe nuk u takon. Kanë bërë shtëpi aty ku nuk ka patur shtëpi të dëmtuar. Ka pallate të cilët janë në nivelin e DS4 dhe pra dëmje shumë i rëndë dhe nuk është bërë gjë për to. Pra të gjitha këto lloj problematikash një aspekt. Shohin se si pushteti tallet dhe përdor hallin e tyre në mënyrë selektive për efekte elektorale. Po kanë një qytet, është një ndërsakës dhe gjithë shqiptarët jetojnë një situatë tjetër të rëndë siç është pandemia dhe kanë vuajtur shumë kanë humbur familjarë të dashur dhe përgjatë asaj vuajtje kanë shpenzuar edhe shumë para. Por shteti nuk është gjendur, as me strukturën shëndetësore spitalore, kanë zënë tmerr në kjo situatë. Dhe kjo është çështje menaxhimi fondesh publike, pra janë dërguar tek koncesionarët e shëndetësisë, po jo tek shërbimi publik për qytetarin e thjeshtë. Qytetari nuk mendon për koncesionarin, qytetari mendon në momentin e urgjencës, momentin kur shtrohet në spital, për familjarin si gjendet shërbim shëndetësor dhe në fund fare sa shteti kompenson, rimburson nga shpenzimet e tij. Dhe ne gjithë dim që rastet më fatlume për ata që janë në pamundësi janë kur qëllojnë asimptomatik. Përndryshe, fatura është e shtrenjtë dhe ka me mira qytetarë dursak, të cilët kanë hyrë në borxhe për të shpëtuar nga ky hall i madh, por shteti nuk është gjendur. Ashtu që kemi biznesin, i takojmë dhe të gjithë thonë nuk kemi pasur asnjë ndihmë, përveç atyre pagave të luftës në Thonjza, asnjë ndihmë tjetër, janë lënë ditë hallit. Kemi vendet rreth nesh pagojnë shumë më tepër mbështetje për biznesin në këtë situatë pandemie. Edi Rama këtë nuk e bën. Nuk e bën për arsyeën e thjeshtë. Parat i ka angazhuar në mënyrë kleptokratike, pra me hajduteri, në koncesione klienteliste apo me oligark. Pra parat shkojnë aty ku nuk i duhen shqiptarëve. Dursi nga ana tjetër është përsëri edhe shembull i një banaliteti qeverisje ku parat shqiptarve dursakve i duhen për jo vetëm për këto që sapo folëm, por edhe për përditshmërinë e tyre. Kemi një qytet i cili infrastruktura rrugore e tij po bëhet përditë më e vështirë për shkak të programesh investimi i derdhje betoni, duke zvogëluar qarkullimin, rrugët e qarkullimit, i cili me vete sjell ngushtim, jo vetëm ngushtim të rrugëve, por edhe rëndim të trafikut, po shton ndotjen e përjetoi rrit edhe sëmundshmërinë e qytetarëve dursak. Kush arsye vetëm për të përfituar para më tepër nga tenderat korruptiv që bën para zgjedhjeve. Po ka 20 vjet Durrësi, i cili shpenzon, Bashkia e Durrësit shpenzon buxhete, janë shpenzuar 20 buxhete, por nuk është gjetur zgjidhja e përmbytjes në rast shiu. Me një shi 10 minuta qyteti është i përmbytur. Është një nga shembujt, pra një nga shembujt e një keq menaxhimi korruptiv dhe në nivel kriminal, një qyteti që në fakt është motori numër 2 i ekonomisë. Ne të gjitha këto i prekim. Fillojnë nga hallet e papunësisë, tek problemet e infrastrukturës lokale në përlagje të ndryshme, problemet e tërmetit, problemet e pandemisë, shërbimin skandaloz të administratës shtetërore që është e hiperpolitizuar dhe Durrësi është përdorur siç është laborator për të gjitha modelet e këqija të keqeverisjes. Apo dhe represionin që shteti ushtron mbi biznese apo mbi individ, dhe në periudhën zgjedhore është rritur shumë pra represioni. Shohim që qytetarët stepen për të qenë në publik denoncues dhe na e thon jashtë kamerave të gjithë problematikën e tyre. Ky është Durrësi vitit 2021, kjo është Shqipëria vitit 2021 që ka prodhuar Edi Rama, dhe është kjo që i drejtohet me kjo lloj Shqipërie, ky Durrës i drejtohet me datë 25 prillit kutive për të prodhuar ndryshimin. E me qëllat të kërëministri vendet është rënditur i teci në qartë me Durrësit me besimin që do të fitoj pikërisht po ka që mandatë. Si është i po një të tjeli? Kjo, së pari, kjo është i tregus arogance. Pra, Edi Rama i thot dursakve se sa arogant është. Pra, nuk shkon me kokënurur të i thot, gjoni, unë mund kem gabuar, këto janë problemet, unë marë përgjësin si drejtu si një force politike që qeverisë, po thot, unë vi i teti se unë jam sigur që do ju amar ju të ursakve 8 mandatet. Është një arogancë që të regonë si e mendon a i votën e të ursakve.
që votën e dursakëve ja kontrollojnë ose zyrtarët e tij të lartë korruptuar, pan gjyrtarë e tjerë më radh. Është le të flasësh sepse janë edhe pse të bashkuara sekretari i shtetit kanë nxjerr një nga, po themi, pra përcaktimi që është bërë zoti Dako në lidhje me korrupsion substancial, është diçka që ata vetë shtetet bashkuara thonë e kemi të provuar ne. Që bën drejtësia është detyrë, është barrë për drejtësinë tashmë. Pra në vend që të kërkojë ndjes, ai thotë unë kam mekanizmin. Ma ka ngritur Dako e kompani, përfshin në mënyrë masive edhe grupet kriminale, por shumë edhe administratën e korruptuar, të politizuar, e cila duhet të mbroj vendin e punës. Dhe ju keni parasysh video selfie të zotit Rama për dy ditë më parë, për cilët Partia Demokratike ka bërë një kallëzim penal, ku kërcënohen në punësit administratës shtetërore, mësues apo infermier me vendin e punës. Pra, ai mendon që duke përdorur mekanizmin e administratës të kontrolluar politikisht apo të trysnuar, të presuar politikisht prej tij, duke kërcënuar me vendin e punës me bukën e gojës të fëmijëve, duke përdorur kriminalet në fushat si krah të djathtë në territor, mendon që këto janë instrumentat e tij të vetëm dhe efikas, sepse ju e dini që Edi Rama është një vetëm të fushat. Gjithë partitë janë kundër tij, heqim ndonjë parti, po themi që derivon në mënyrë të qartë për shkak të lidhjeve të Edi Ramës edhe me botën e krimit. Ai e kupton që nuk ka lehtë qytetarët. Alat janë korrupsioni dhe kriminaliteti organizuar. Dursakët nuk janë, janë qytetarë të cilët janë dhe krenarë për identitetin e tyre. Mundet në përditshmërinë dhe në hallin e përditshëm mos ta kenë gjithkohon mendin aty, po kanë një identitet. I kanë treguar në kohën e diktaturës, e kanë treguar edhe më pas. Janë qytetarë të cilët në fund fare të ndëshkojnë në votë edhe pa folur shumë. Dhe arroganca është një elementet kryesore. Pra kjo sjellje Ramës që unë do t'ju amar ju 8 mandatet, do të marr një ndëshkim. Ju garantoj që Edi Rama nuk do të, pra Partia Socialiste nuk e merr mandatin 8, madje në gjykimin ton ajo dhe, nuk merr më shumë se 6 mandate, opozita do të marr të paku 8 mandate. Edi Rama do të hyjë ndoshta në pjesën fituese duke kapërcyer, duke përzënë një nga kandidatët e pjesës parë. Pra dursakët do t'i japin në dëshkim për këtë sjellje arrogante, jo vetëm për faktin që ka vënë të vetin të tetin, po për gjithatë që i ka bërë Durrësit, qytetarëve të qarkut të Durrësit dhe në fakt qytetarëve të gjithë Shqipërisë në këto 8 vite. Siç dini, Durrësi është qyteti më i prekur nga tërmeti i 2019-s, që ndërkohë ka marrë shumë pasojë. Por Demokratike Luzim Basha kohë fundit ka artikuluar në të tjera që do të ketë një rivlerësim të gjithë procesit. A krijon kjo një trëmbi ose një pasiguri të qytetarët për mos votuar djathta? Edi Rama përpiqet të trembë shqiptarët se gjoja humbja e tij do të jetë humbje për shqiptarët. Në fakt nuk ka lidhje fare. Humbja e tij në fakt është çlirimi shqiptar. Ai përpiqet të trëmbë duke thënë që po qëse se un humbas, nuk do të ketë as rindërtim, as vaksinim. Do të ketë rindërtim dhe vaksinim dhe Edi Rama do harrohet pas datës 25 prill. Mund të kishte bërë shumë më tepër për vaksinimin, mund të kishte bërë pa diskutim më tepër, pra si për vaksinimin edhe për rindërtimin. Ajo që thot kryetari i Partisë Demokratike dhe të opozitës zoti Basha është një rivlerësim në favor të personave të cilët janë dëmtuar nga tërmeti. Ka ardhur në mënyrë të vazhdueshme në ditët e pas tërmetit, duke vizituar çdo pllëm qytetit Durrësit, duke parë me sy pallatet të dëmtuara apo dhe shtëpit në zonat rurale të dëmtuara. Po ne tashmë e dimë diçka. Kam më shumë para mori Tiranës sa Durrësi. Ne kemi parë në Tiranë, siç raportohet që në Tiranë janë bërë ndërtime edhe aty ku s'ka pas dëm nga tërmeti. Kanë marrë para njerëz të cilët nuk u takonte të merrnin ose nuk u takonte të merrnin aq shumë. Dhe janë vetëm këta individ që për shkak një lidhje klienteliste kanë abuzuar me para që në fakt i takojnë shumicës më pas të atyre dëmtuarve. Hallë që real të cilët prisnin më shumë nuk kanë marrë. Nuk kanë marrë fare ose kanë marrë më pak. Pra, ndërkohë që procesi do të vazhdojë, do të rishikohet në favorin e personave të cilët janë dëmtuar. Ata që kanë nevojë për më shumë para duhet marrin më shumë para. Atyre që nuk u ka shkuar akoma shteti për t'i parë, do t'i shkojë shteti dhe do t'i jap
atë që është e nevojshme, dhe nga ana tjetër do të goditen ata zyrtarë të korruptuar dhe ata individ të cilët kanë përfituar në mënyrë abuzive nga paratë e shqiptarëve, para që i mbledhin me taksa, apo edhe pse janë marrë borxhi nga donatorët e huaj, do të pagohen përsëri nga taksat e shqiptarëve. Shqiptarët kanë treguar solidaritet me njëri tjetrin pas tërmetit. Por ky solidaritet as mund të vidhet nga zyrtarët socialistë të korruptuar, të Edi Ramës, as mund të përdoren nga Edi Rama për fushat zjedhore. Tani, sigurisht që është një që shumë e turpshme, që fushatën përpjet të bëjmë me frikra të individve që janë hallë. Qoftë duke kërcënuar me bukën e gojës, duke kërcënuar me vendin e punës, duke kërcënuar me rikonstruksionin e shtëpisë, pra të çatis mbi kokë të fëmijëve, apo dhe me imunizimin nga pandemia. Të gjitha këto do të vazhdojnë, do të jenë më mirë mbasi të humbasë Edi Rama me datë 25. Sepse para nuk do shkojnë tek koncensione pa kuptim, që u jepin oligarkëve, por do jepin shqiptarëve. Aty ku koncensionet do duhen të prishen, do të prishen, ato para do shkojnë për rindërtim, do shkojnë për imunizimin nëpërmjet vaksinimit popullatës. Pra, ajo që thot Lulzim Basha është do ta bëjmë më mirë rindërtimin. Do të përfitojnë më shumë njerëz, do të përfitojnë më shumë para, do të përfitojnë atë që u takon. Dhe po kështu për gjithë aspektet e tjera. Ju përmendët denoncimin e Partisë Demokratike në lidhje me presionin e administratës, por po kështu nuk ka munguar edhe denoncimet për shitjen e votës. Po të referohemi për votën e 2017-s. Si do ta garantoni tashmë Partia Demokratike mbrojtje votës së qytetarëve? Dosja 339 ka lidhje drejt për drejt me Durrësin dhe zgjedhjet e vitit 2017. Pra rezultati atyre viteve është një rezultat qartësi i deformuar. Tashmë është një dosja 339 është argument në nivel po themi në raport me Shqipërinë në nivelin e Bashkimit Evropian, në nivelin e Shteteve të Bashkuara. Pra ne shihemi edhe si po japin zgjidhja asaj dosje. Po ajo është lidhur me rezultatin e zgjedhjeve të 2017-s në qarkun e Durrësit, edhe me degëzime në qarqe tjera, po qartëzi këtu. Dhe nëse kemi parë një gjë aty është shitblerja e votës, është presion shitblerja e votës nga segmentet e krimit organizuar. Presioni mbi punësit e administratës dhe mbi zgjedhjet nga segmentet e krimit të organizuar dhe e gjitha kjo e lidhur në një dorë vetme, tek pushteti politik i Partisë Socialiste në qytetin e Durrësit. E theksojnë, nuk janë gjithë socialistë dursak. Atë që janë të lidhur me krimin. Një ka socialistë, dursak, njerëz të ndershëm që punojnë, nuk kanë përfituar asgjë, madje tashmë ndjehen edhe të neveritur se si shpresat e tyre 8 vite më parë janë thyer përgjatë këtij 8 vjeçari, nuk kanë para as meritokracinë, ë, të sepse vendet e tyre janë zënë nga militantë edhe pa formimin e dur. Po kjo është, siç e kanë vuajtur ata, kanë vuajtur të gjithë. Ajo që kanë parë me neveri është edhe gjithashtu, siç gjithë dursakët. Pra jo vetëm opozita, është lidhja dhe përdorimi i botës krimit. Shitblerja e votës është një fenomen që vazhdon në këtë moment. Dhe të gjithë e dinë, janë me gisht, janë të identifikuar spaku, do pritet që të bëj goditjen mbi këta personazhe edhe në qytetin e Durrësit. Është struktura që ngritëm me këtë reformë zgjedhore, që në fakt ne kërkojmë që vitin 2016, që spaku të jetë organi që do të godasë shitblerjen e votës, që quhet korrupsion zgjedhor në kodin penal. Ne presim, me padurim çojm kush janë lëvizjes spaku. Askujt nuk i duhet goditjet pas zgjedhjeve, duhen sot masat. Dhe ky është test i madh për këtë strukturë të re, të cilën të gjithë pritet me shumë shpresë për sa i përket luftës kundër korrupsionit. Pra prova është sot për ta, jo pas zgjedhjeve. Sigurisht që do vazhdojnë denoncimet në lidhje me abuzimin e burimeve shtetërore, me presionin mbi administratën publike e tjerë. Pra këto janë ato probleme që ndodhin jashtë qendrës votimit. Një element tjetër me cilin do të mbrohet vota, që është tashmë një element ligjor, pra përveç komisionerëve të opozitës, të cilët janë shumë të motivuar për të mbrojtur votën, pra në qendrat e votimit do të opozita ka komisionerë me eksperiencë, të motivuar për të mbrojtur votën e jo thjesht të djathtëve, po gjithë qytetarëve dursak. Përveç kësaj është identifikimi biometrik, i cili bën të pamundur mbushjen e kutive në çfarë forme. Duke mbushur kutitë me vota emigrantësh të majtë, po doni ju, të cilët nuk vinë të votojnë, por në fund fare rezulton që të kenë votuar.
Dhe kjo ka ndodhur në të shkuar. Tani të gjitha kutitë e qarkut Durrësit, të gjitha kutitë e Shqipërisë do të jenë të mbrojtura nga ky sistem, sepse pajisja e identifikimit biometrik do të jetë e shtrirë në gjithë Shqipërinë, në të 5200 qendrat e votimit. Është shumë e thjeshtë. Pra në vend që të shfletohet ajo listë e zgjedhësve, zgjedhësi do të votojë me kartën e identitetit ose me pasaportën. Edhe nëse i ka skaduar është shtyra fati për te datës 25 prill, pra mund votoj dhe me kartën e skaduar, apo pasaportën e skaduar. Pajisja lexon kartën vetëm një herë, nuk mund të lexojë dy herë. Pajisja lexon vetëm kartat e vërteta, pra jo të falsifikuara, pra është e kot të tentojnë të falsifikojnë kartat e identitetit. Nëse tenton votosh dy herë, mbahet çënim dhe kjo do të ndiqet penalisht. Po ashtu, në vend që të firmoset nga zgjedhësi, që mund të jetë edhe një shkaravin e pavërtet, pra jo firma e zgjedhësit, vetëm për të plotësuar të dhënat për një mbushje kutije, kjo nuk e lejon, sepse kësaj radhe zgjedhësi duhet të vendosë gjurmën e gishtit, pra regjistrohet gjurmë e gishtit në pajisje. Kushdo që mendon se mund të vendosë gjurmën dy herë në të njëjtën pajisje, apo një herë në një pajisje, apo në një pajisje tjetër, duhet të ketë një gjë parasysh. Është detyrimi ligjor i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që të krahasoj, të verifikoj gjurmët e gishtave në të gjithë Shqipërinë. Dhe në momentin që të dalë një person ka votuar, ka tentuar dy herë në një qendër apo në dy herë në qendra të ndryshme, do të shkojë për ndikje penale. Dhe provë më të mirë se gjurmë e gishtit për këtë nuk ka. Po kështu pajisja prodhon një kupon me fotografinë e zgjedhësit që administrohet nga komisioni, dhe në fund fare nëse janë 400 fletë votimi në një kuti, do të jenë 400 karta të regjistruara, 400 gjurmë gishtash të ndryshëm dhe 400 kupona e fotografisjes. Pra komisionerët që mendojnë që mund bëjnë edhe marrëzin të lejojnë diçka, do të ndëshkohen penalisht. Po aq i mbrojtur është dhe liria dhe sekreti i votës së zgjedhësve. Vërtet do të gjendem represione tek dera e shtëpisë pas orës policore etj. Mund t'i ofrohet para. Mund të kërcënohen në vendin e punës, por në atë dhomën e qendrës votimit, ne kemi vënë një masë të re shtesë për të garantuar lirinë dhe sekretin e votës, qoftë atij që punon në administratë, qoftë atij zgjedhës të thjeshtë. Si, në çdo qendër votimi të Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, do të ketë një kamera e cila do të filmojë në mënyrë të posaçme komisionerët dhe vëzhgusit. Pra askush që e ka ndalim me ligj në fakt, që të ushtroj presion apo të ndikojë mbi zgjedhjen, nëse do të lëvizin, do të çohen, do të shkojnë afër zgjedhjes apo në çdo formë tjetër do të intimidojnë, do të filmohet dhe do të procedohet penalisht. Që do të thotë zgjedhësi shkon në sekretin e votës edhe pavarësisht presioneve, do të votoj në sekret dhe do të hedhë votën për ndryshimin. Po aq saç shkurtimisht janë lehtësuar shumë procedurat e rinumërimit të votave. Pra nëse dikujt do t'i vitet vota në tavolinë, siç gjithë dinë që ndodh, jo vetëm është më thjesht hapje e kutive në procesin e shpallës rezultatit, por do të ketë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të rinumërojë me short 10% kutive, dhe nëse do dalë një kuti ka rezultat të ndryshëm nga tabela që ka hartuar grupi numërimit shkon për ndjekje penale. Po ashtu një parti ka drejt të hapi po të dojë të gjitha kutitë e Shqipërisë, dhe nëse do dalë një rezultat i ndryshëm, jo vetëm personat shkojnë për ndjekje penale, por çështja do të shkon deri në gjykatën kushtetuese. Pra janë marrë shumë masa, nuk janë ezauruse, por procesi është imunizuar në një masë goxha të lartë në raport me çkimin parë në 2017 dhe më herët, ose edhe në 2019. Si bash kryetar, po njësisht dhe si kontribues i reformës zgjedhore, si shikoni vendimin që fjeta ato të një tjetë vetëm e numra? E cënon dhe për listin e premtuar për listat të hapore? Jo, e cënon. Në fakt shkon dhe e godet rënd, jo risin, po të drejtën kushtetuese të zgjedhësve për të votuar me preferencë për kandidatin e caktuar. Shqiptarëve ju tha që 90% e shqiptarëve e donin listën e hapur. Dhe ne e morëm të mirëqenë që kjo ishte kështu. Për këtë ju përgjigjëm kësaj dhe kërkuam të hapin 100% listave. Ne dim shumë mirë që listat duhet të hapen 100%. Po aq të hapura saç janë, është një drejtë që zgjedhësit e kanë me kushtetut.
kanë të drejtën të personalizojnë votën. Kushdo është i lirë votoj vetëm partinë apo koalicionin, pra votoj vetëm koalicionin Partia Demokratike Aleanca për Ndryshim. Por kush është ai zgjedhës që do të personalizojë votën dhe të zgjedh një kandidat brenda skuadrës së kandidatëve që ka paraqitur Partia Demokratike, është i lirë ta bëjë sepse është drejt kushtetuese. Partia Demokratike ka vënë në gjithë Shqipërinë lista dhe skuadra kandidatësh që janë profesionistë, njerëz me integritet, njerëz që ofrojnë qytetari. Gjithsesi për nesh ofron eksperiencë politike, eksperiencë fushate, ajo që në mënyrë individuale edhe unë i ofrojmë një qytetari, integritet, fjalë të dhënë të fjalë të mbajtur në detyrat që kemi bërë në të shkuarën. E përjedhoi, i shkoi, për shembull unë shkoj me kokën lart, qytetar Durrësak, në raport me që kam bërë, kam hyrë në politikën aktive kur kemi dalë në opozit, në 8 vite kam bërë një betejë opozitare në kuadrë të Partisë Demokratike në lidhje me ligjin të kriminalizimit, reformën zgjedhore, reformën drejtësi, apo çdo mas tjetër, apo betejë tjetër kundër korrupsionit, dhe si unë dhe kolegët e mi të tjerë, kemi bërë protesta, kemi marrë pjesë në veprime politike si që ishte çadra e lirisë, dhe në fund fare, në kryet një 8 vjeçari, i ofromi Durrësakëve me këtë imazh që kemi, përballë nesh është lista e Partisë Socialiste në qarkun e Durrësit, e cila është një listë e cila nuk shkëlqen përkundrazi, nxin nga lidhjet me botën e krimit. Janë së paku 3 kandidatë të lidhur në këtë formë, ndoshta s'kanë dënimin penal drejt për drejt, por fryma e ligjit thotë të mbrohet institucioni, parlamentit dhe institucionet e tjera nga penetrimi i krimit në çdo formë, qoftë nëpërmjet kandidimit drejt për drejt, atij indirekt, apo dhe duke votuar persona që janë të dënuar, pra ata që janë të dënuar dhe janë në burg për krime të rënda, ligji u ndalon të drejtën e votës. Pra, pavarësisht kësaj, Rama është përpjekur të anashkalojë. Tani në këtë panoramë, gjëja më e thjeshtë për Ramën është t'i fshehë këta kandidat pas numrave. Dhe duke fshehur kandidat pas numrave, ka mbyllur sërish lista duke i shifruar, duke i koduar me numra. Pra zgjedhësi duhet të mbajë mend numrin dhe jo emrin e dikujt që ka një reputacion. Zgjedhësi mund të jetë edhe të mblihet më thjesht, i thuhet, ky është numri, këto janë paratë, shko dhe voto këtë numër. Pra jepet një copë letër e vogël. Pra e gjithë përpjekja është si të dhunohet e drejta zgjedhësit, si të mblihet e drejta zgjedhësit dhe kur nuk e kanë të mundur, si ti mos t'i lënë që të shkojnë votojnë, duke u marrë kartën e identitetit apo duke i kërcënuar të mos shkojnë votojnë. Pra kjo është qasja e Ramës dhe mbyllja e fletës votimit, përdorimi i kolegjit zgjedhor për të ushtruar, për të arritur në konkluzionin që ai donte, jo vetëm tregoi kolegjin zgjedhor, por mbi të gjitha tregon qasjen e Ramës që mendon që mandatet u merren Durrësakëve dhe shqiptarëve dhe nuk fitohen me punë të ndershme në 8 vite. Renditur i katërti, sepse arsye do duhet ishin të shumta, cilat do ishin ato katër arsye që do veçonin që bashkëqytetarët duhet t'i besojnë votën. Slogani i Partisë Demokratike dhe i koalicionit të saj është Shqipëria fiton. Po Shqipëria përbëhet nga realitete. Realitete siç janë Tirana, siç është Durrësi, siç është Kruja, siç është Shijaku, siç është Elbasani, siç është Fieri më radh. Duke i bërë të gjitha këto, duke përpjekur të gjitha këta, në lidhjen tonë personale, me komunitetin ku jetojmë, komunitetin të cilit i shërbejmë, në fund fare do të jemi deputetë Republikës së Shqipërisë, përfaqësojmë popullin, por në fakt përfaqësojmë komunitetin ku unë jam lindur, jam rritur, jam shkolluar, dhe në fund ditës edhe pas shërbimit, po themi të përditshëm në punën time, rikthehem qytetin tim, edhe si unë të tjerë. Pra, kontribuojmë për këtë qytet. Po nëse ne kontribuojmë, pra nëse Durrësi fiton, do të thotë që me programin e Partisë Demokratike, me programin e Lëvizjes Bashkës për qeverisur Shqipëri në 4 vitet e ardhshme, ne me atë program japim përgjigje të gjitha problemeve që ka Durrësi. Problemet e Durrësit janë eksakt problemet që ka gjithë Shqipëria. Mund të ketë qytete që kanë vetëm një fraksion, Durrësi ka të gjitha. Nëse Durrësi përmirësohet, do të thotë është përmirësuar gjithë Shqipëria dhe ana sjelltas. Kështu që për t'i dhënë një fytyrë drejt për drejt komunitetit, kam përzgjedhur këtë slogan, i cili është 100% i përputhur me atë për Shqipërinë. Të gjithë ne
jemi abdetar, jemi patriot, dhe në fakt, unë i kam besuar prej kohësh një slogani. Adeo fillon tek familja. E përjedhoj nëse ne bëjmë për komunitetin ku jetojmë, që familja të jetojë më mirë, e kujdo prej nesh, do të thotë që dal nga dal, kemi bërë të gjithë nga një veprim më të mirë për gjithë, për vendin. Tani, unë jam për një, në politikë kam qëndruar për një shtetë drejtë, që do të thotë një shtetë i cili ofron shërbime. Dhe këto shërbime qytetari i merë pa pasur nevojën e miqve, ndërmjetësimit, pa patur nevojë të pagoj për korrupsion, dhe pa patur nevojë të ankohet sepse nuk merë shërbim. Shteti i drejtë nuk të thotë gjykata. Gjykata është garancia e fundit. Shteti i drejtë është ai sporteli i administratës, është ai shërbimi në spital apo në arsim. Tatimet apo doganat apo aluizni apo ZRPP-ja, të gjithë këto shërbime ta japin shërbimin në kohë të shkurtër, në mënyrë transparente, me efikasitet, me kosto më të ulët, pa patur nevojë të paguash korrupsion dhe me profesionalizëm. Dhe një qytetar që i merr gjitha këto nuk ka arsye pse ta ankohet. Kjo është një nga objektivat jo vetëm të mi, por qartësisht objektivi Partisë Demokratike. Ne për këtë flasim për ndryshim, jo vetëm ndryshim emrash apo ndryshim lloj takse. Jo, flasim ndryshim në mënyrë qeverisë. E dyta, unë qëndroj në politikë në këto 8 vite, më përpara se ato, po do të qëndroj edhe në të ardhmen. Pra i ofrojmë qytetarëve dorësakt me një politikë, pra për një politikë të drejtë, politikë të pastër, të ndarë nga krimi dhe korrupsioni. Jam përpjekur në kuadër të një forcë të madhe si Partia Demokratike, kur kemi qenë qeverisje apo dhe në opozitë, që të luftojmë si krimin dhe korrupsionin. Kontributi në lidhje me hartimin e ligjit dekriminalizimit është një pjesë e saj, pra duke hartuar atë ligj mendoj që kam bërë diçka për Durrësin dhe për më gjerë se aq. Por goditja e korrupsionit në funksione që kanë pasur më përpara, apo lufta që kjo të shtohet, pra të forcohen partitë politike, të shkëputen nga korrupsioni, procesi zgjedhor të jetë më i pastër. Vota e lirë dhe sekrete është një nga kemioterapitë më të mira për korrupsionin dhe krimin në çdo vend, përfshirë Shqipërinë. E treta, qëndroj për pronën, për të drejtën e pronës, për pronën tek pronari legjitim. E kam kërkuar në Parlamentin Shqiptar në vitin 2015 që ai ligj për pronarët mos miratorë, sepse është ligj për rishprosimin e pronarëve. Dhe jam në emër të grupit parlamentar në të Partisë Demokratike në Parlament vitin 2015 kam thënë, kur ne vim në pushtet ne e grisim këtë ligj, ne e shfuqizojmë. Dhe tashmë kjo është premtim i pastër i Partisë Demokratike. Pronarët do të rikthehet, ne do luftojmë të rikthehet prona dhe dinjiteti. Dhe do ta shuojmë atë parashtesën ish, nga e drejta e pronës. Dhe e katërta, një ekonomi e zhvilluar, një ekonomi e qëndrueshme, e cila bazohet tek një shteti drejt, tek një politike drejt, e cila nuk është klienteliste, e cila nuk është e korruptuar, e cila nuk favorizon oligarkin, por favorizon konkurencën e lirë, iniciativën e lirë, taksat që favorizojnë, një shtet që e ndihmon ekonominë, dhe gjitha kjo prodhon punësim, prodhon mirëqenie, prodhon pasurim të shqiptarëve, formon shtresën e mesme që është stabilizatori i të gjithë shoqërisë, qoftë në aspektin ekonomik, qoftë në aspektin demokratik, sepse janë njerëz që mendojnë të lirë dhe vendosin dhe fatin e politikës. Pra janë këto katër elemente të ndërthurë minoritetin, për cilët janë kredot mia në politikë, do të qëndrojnë në këto katër vite që vijnë dhe për sa kohë do të jenë politikë. Besoj kjo është një ofertë qytetare me cilën unë i afrohem, i qasem qytetarët dorësak, jo vetëm nëpërmjet kësaj interviste apo çdo lloj dalje tjetër, por nëpërmjet edhe takimit të përditshëm. Jam i qytetar dorësak i thjesht në përditshmërinë time, përpiqem të bëj për ta, do përpiqem të bëj për ta si unë të gjithë kolegët e mi të Partisë Demokratike për ta bërë Durrësin më të mirë. Duke bërë Durrësin më të mirë, që është motori i dytë ekonomik i vendit, besoj kemi kontribuar edhe për gjithë Shqipërinë.